Rahmetullah. Esselamu Aleykum ve Rahmetullah. Mirë se erdhe bija ime. Mirë se të gjeta, baba. Tash po vazhdoj tregimin se ata tri ditë nejtën në shpellë. Ishin gëzuar se shpëtun, po, megjithatë, frigoheshin të delnin natën ose ditën, sepse e, lajmëtarë të ndryshëm mund të tregonin se kemi pa disa njerëz dhe idhujtarët do t'i ndiqnin. Abdullahu, Abdullahu i biri i Ebu Bekrit, e vinte shpesh dhe jau binte lajmen, lajmet se çka ishte tu ndodhë në Mekë. Esma ju sillte ushqime, ndërsa një bari aty, që ishte në marrëveshje me ta, me delet e tij, ju jepte qumësht. Kështu pra, mas tri dite, mas tri dite, Abdullahi erdhi ju tha se kanë pushu lëvizjet e atyre që po ju kërkojnë, prandaj është mirë të të merrni rrugën për për Medinë. Edhe ata natën u ngritën, dolën, por nuk shkun rrugëve drejt Medinës, por shkun rrugëve të ndryshme. Rrugëve ka nuk ecin as kalorësit, as udhëtarët. Domethënë, kjo ishte një përpjekje e tyre që që të shkojnë sa ma shpejt në Medinë. Mirëpo një beduin arab i pa, i pa këta, dyshoi edhe shkoi dhe i lajmëroi idhujtarët. E, Kur shkoi dhe ata u mblodhën menjëherë dhe e caktun një, një njeri që, që t'i që t'i zente gjithqysh Muhamedin dhe Ebu Bekrin edhe t'i e t'i sillte në, në Mekë edhe t'i, t'i dënonte. Kështu që ata caktun Suraka bin Malikun. Ai menjëherë, menjëherë u pregadit se shuma, shuma ishte 100 deve, ishte një shumë e madhe, po në dikush tjetër tha prap, i kemi pa, i kemi pa, mirë, po ky për me qenë se dëshironte vetë, Ta zinte Muhametin edhe Ebu Bekrin, tha jo, jo, ky, ky bari do të thotë i ka pa tre veta, jo dy veta. E kishte qëllimin që të humte gjurmë dhe vetë shkonte. Kështu që shkoi në shpi, u përgadit mirë, me shpatë, si kalorës, e hipi kalit dhe u nis rrugës se e dinte drejtimin, e drejtimin ke ku mund të ishte Muhamedi me Ebu Bekri. Mirëpo dy herë rrugës, dy herë rrugës e kali ju e, e rrëzoi. E rrëzoi edhe pak mendoi tha, çka po ndodh kështu me mu. Herën e tretë, përsëri e rrëzoi kali. E, tha, si duket, Zoti është duke i ndihmuar Muhamedit edhe edhe është duke duke më penguar në në qëllimin tim. Edhe duke i thënë këto fjalë e pa Muhamedin. E pa Muhamedin, po e thirri Muhamedin edhe i tha, unë kam heq dorë, nuk do të ndjeki ma, Sepse kështu, kështu, kështu më ka, më ka ndodhë. Mirëpo, Muhamedi ia bani një premtim e Surakas i tha se kur ta pushtojmë Persinë, stolitë e mbretit e Persisë do t'i dhuroj ty. Edhe ai u kthy, do të thotë u kthy i, i gëzuar në, në Mekë, pa i treguar E njeriut, po, e ka thënë se Nuk arrita, nuk arrita. Këta kanë vazhdu natën, ditën, duke u fshehur nëpër shkurre, nëpër rrugë pa rrugë, edhe kanë vazhdu drejtimin për, për Medine. Pas 2-3 ditëve, këta fillojnë të shohin disa vija ujë. Vija ujë do të thotë janë pranë vijave, lendina, pastaj pemë, hurma, edhe sado kudo tash po e dinë se gjithsesi janë afru dikun afër Medinës, po nuk e dinin se ku gjindeshin, Po vazhdonin dhe shkun në u ulën në një hije, në një hije të hurmave dhe të çlodheshin. Bile, bile aty dhe pejgamberi bëri namaz, e luti Perëndinë dhe i tha të falemderit o Zot që na shpëtove dhe aty morën vesh ta se kanë arritur në Kuba. Kuba ishte nja 2-3 mile larg nga qendra e Medinës. Ishin pra dy qytete, dy qytete që e kërkonin e Muhammedin a.s. Ishte Meka, idhujtarët e Mekës që me çdo kusht e kërkonin ta vrisnin. Ishte Medina ku kishte strehuar me dhjetra musliman, po tani e prisnin njeriun, profetin, i cili do t'i udhëhiqte në rrugën e tyne. Pra, njëri qytet e kërkonte ta vriste dhe njëri qytet tjetri e kërkonte me dashamirësi ta priste në gjirin e vet. Mirëpo këta medinasit sa herë e kanë kërkuar dhe janë janë dëshpëruar kur nuk e kanë parë, nuk e kanë parë duke ardhur, duke ardhur e profeti. Pas disa ditëve e marrin vesh se Muhamedi gjindet në Kuba dhe vijnë grupe grupe e përshëndeten me te. Edhe tash e, Muhamedi bisedon me ta dhe fillon ta ndërtojë foltoren e parë. Foltoren e parë muslimane. Aty kanë nejt dy javë. Aty e kanë falë xhumanë, xhumanë të lirë. Të lirë Do të thotë, gjithë medinasit, gjithë banorët e Kubës, po edhe këta, domethonë, e nin erën, erën e lirisë edhe në këtë xhuma u, u bo edhe, edhe rrëfimi, rrëfimi ma i parë i pejgamberit i cili foli, foli për Zotin, se është një dhe nuk ka tjetër, dhe ligjërata e tij bani përshtypje, përshtypje të, të madhe. Këta do të thotë pas dy javë, pas dy javë janë nisë me devet e tyne, me shokë që kanë pas pranë, edhe kanë shku në, në Medine. Në Medine secili njeri, Secili njeri ka pas dëshirë që ta merr në shtëpi Muhamedin. Mirëpo Muhamedi e, thotë, unë të gjithëve ju kam njësoj, edhe gjithëve ju du njësoj. Mirëpo do ta shohim aty ku ndalet devja. Aty edhe do të Do të qëndroj, do të qëndroj edhe unë. Devja rrugëve të Medines ka kalu rruga, rrugica, rrugica, edhe ma në fund është nalë te shtëpia e Ejub bin Ensarit. Aty pra, e, pranë shtëpisë, E ka zënë vend devja dhe Muhamedi ka thonë se këtu do të rri. Po ka pyt, e kuja është kjo pronë këtu afër kësaj shtëpie? Aty i kanë thonë se kjo pronë është. E dy jetimëve të pasur. Edhe janë paraqit ata jetimët edhe e kanë thonë se ne po e falim trullin për Muhamedin. Mirëpo Muhamedi nuk ka pranuar. Nuk ka pranuar, ka thonë, unë do ta blej me çmimin, me çmimin që shiten, shiten tokat në, në Medine, ka bërë e, pagesën, edhe aty ka ndërtu foltoren e dytë. Pra e para Kuba dhe tash foltorja e dytë. Përveç foltores ai ka ndërtuar dhe një shtëpi për vete, edhe ka ndërtuar dhe një shtëpi për të vorfërin, për vobekt, të cilët nuk kanë shtëpi ose për, për udhëtarët. Të gjitha këto, do të thotë, i, i ka bërë, domethënë, bashkë bashkë me muslimanët, me e Mekës, me Medinasit, edhe qëllimi i tij ka qenë që të shohë, do të thotë, si e kanë gjendjen muslimanët e migruar, se përveç Ebu Bekrit edhe një njeriu të quajtun Osmani të tjerët kanë qenë pak ma të vorfun edhe e kanë pas zor për të jetuar. Mirëpo, medinasit të gjithë, të gjithë e kanë dhënë gjysmën e pasurisë për vëllezërit e tyre muslimanë që kanë ardhë nga Meka. Pra, ensarët e vendas edhe muhaxhirët, muhaxhirët Janë qujtë muhaxhirë këta të ardhur nga Meka. Po për ta forcuar këtë lidhje, këtë lidhje e Muhameti, e, një ensar dhe një e, muhaxhir i bën vëllezër, do thotë vëllezër edhe tash një njëni Aliu që dikur ka pranuar E fenë, fenë islame njeriu i katërt, Aliu e thot, unë ka kam vlla. Thot, e, Muhamedi thot, vlla, vlla më ke mua, mirëpo, unë jam profet, e, njësoj e, shembull si Musa, po, e, ti je vllau im, e, si Haruni, po, Nuk je pro, nuk je profet. Aliu është edhe një, një ngjarje tejet e dhimbshme që ka ndodhë në Kuba. I fundit, i fundit që ka qenë me pejgamberin në Mekë, do të thotë Që ja ka lonë porositë, ka ardhë Aliu. Po kur ka ardhë Aliu, këmbë, nga Meka deri në Kuba, këmbët e tij janë bërë sall gjak. Atëherë Muhamedi me durt e tij, me durt e tij ja ka pastruar dhe ja ka shëruar. Prandaj i thotë, unë dhe ti jemi vëllezër. E kjo do të thotë është një, një pjesë, një pjesë e tregimeve, e tregimeve që, që unë edhe këtu është viti 622. Do të thotë prej këtu Fillon, fillon një jetë e re për, pra, para 14 shekujsh. Duhet të kish të ke lexuar edhe ti në libra fetare, apo jo? Baba më ke thënë se do të fillojë një epokë e re për muslimanët? Ashtu është bija ime. Të lumtë. Këtu pra fillon një epokë e re. për muslimanët dhe islamin. E tash, tash, ndoshta ti nuk je lodhur, po tregimin tjetër e vazhdojmë natën tjetër. Ngritu ngadalë bija ime. Natën e mirë, baba. A do ta marrësh fenerin? Deri te dhoma e fjetjes të duhet. Shko bija ime. Natën e mirë, baba. Natën e mirë.